Të qenit një personazh I njohur pa dyshim që të vendos në lupën e të gjithë ndjekësve duke u komentuar kështu për çdo detaj. Sa shpesh ndodh në botë e pa dyshim edhe këtu tek ne raste kur syri I ndjekësve kap disa gjëra që ndoshta në përditshmëri nuk arrim t'i dallojmë. Ashtu siç ka ndodhur me dy bukuroshet e showbizit ton, Bora Zemani, por edhe Xhensila Myrtezaj. Pa dyshim të dyja vajzat janë gjithmonë në dalje e tyre të kuruara edhe në detaje. Por këtë herë kanë shkëqyer me po të njëjtën veshje. Bëhet fjalë për një kostum me detaje lulesh në ngjyrë blu dhe të bardhë, që I ka bërë vajzat të bëjnë xing me njëra-tjetrën. Ne nuk zgjedhim dot ndaj, po ju alëm ju në dorë se kush duket më bukur. Rikujtojmë se Bora Zemani për I më shumë se një viti tani më ka qenë kryefjalë e mediave duke nisur që nga moderimi I programit hit Përputhen, e duke vazhduar me historinë e shumë përfolur në media, me sa edhe Donald Vesha, një tjetër personazh shumë I dashur për publikun. Nga ana tjetër Xhensila vazhdon me projekte të reja muzikore për ndjekësit e saj, edhe ka qenë gjithashtu mjaft aktive me koncerte, por edhe në rrjetet sociale nuk kanë munguar postimet nga ana saj, së bashku me Besin dhe vajzën e tyre të vogël Icon.